He, me fillo, se na lodhe. Min presim gjatë natës. Po, unë do t'i lutem Mozës secilit prej jush për të bërë sfidat, me Po, thënë të neve për- drejtën, neve për sepse këtë janë punë jemi elementi këtu. më i rëndësishëm i Neve këtij për këtë programi. punë jemi këtu Dhe që më t'i vjen bëjmë keq këto e dashur gjëra. Dona, por ti, një vajzë e re, me një grua 63 vjeçare, nuk jeni njësoj për sfidat do me fizike. thënë nuk jam unë njësoj dhe Jo, ajo nuk është njësoj jeni për të njësoj. goditur mua Jo. dhe për të më Jo, nuk janë rregull ti bana. Me këtë logjik që po thua. Qysh me tashi Mozën e duam. Okej, na pëlqen patjetër që po. Unë jam një ndër ata që patjetër e pëlqej siç ka dhe shumë si puna ime. Se është e zonja mënyra se si e rrotullon atë lloj loje aty është nona. Po tani, të thuash që një grua 62 vjeçar, një vajzë e re nuk do më thënë të vi turp apo kuzor që krahasosh me një grua 62 vjeçare. Më them se ajo është 62 dhe kjo është 22, lekët i marrin tamam një lloj ato më tre. Lekët i duan të dyja njësoj. E dua Mozën, tashi mos e bet ca të nenës se ca të njerkës, unë e kuptoj patjetër se Moza po ta mban atë format bana. Se për të i ku mbaroj. Po Moza po ta mban atë format, po drejt që ha në hëngërt, jo kaq hapur, se gjuna dhe ajo ka lënë, ka sakrifikuar që është aty dhe shumë e shumë të tjerë kanë sakrifikuar, po thua ja u zuri gojë, leshi gojën atyre që të ktheheshin të tërë bashk. E kupton bana? Po ke gjetur qet ata aty ja. Po do më thënë të më thoshe mua ati lere Mozën me një anë ti mos turp që krahasosh ti me Mozën. Unë kisha bërë namin kisha bërë. Namin, e s'di se çfarë, s'di, rrezik kisha bërë për ujë të ftohtë aty janë. Lere ti atë të fitoj ajo se gjuna nuk krahasosh do ti me jo me jo, jo me do krahasohet, do krahasohet. Do krahasohet. Që shkruaj muhabet. Mos u krahaso ti me atë sa ai 62 vjeçe ti 22 vjeçe. Edhe ça? Edhe ça? Fundja fare aty janë gjithë barabartë. Që e keni këtë lloj që bëni diferenca me njëri tjetrin, bëni dallime me njëri tjetrin. Oh. Si vjetja ke lere tash, mos flasim. S'vjen zor të turp të krahasosh ti me Mozën, ai 62 vjeçe edhe po sfidat si duhet të ketë një lloj. Ua? Çfarë sfida duhet të ketë Moza të bëj krapza? Edhe ajo të futet në bajka? No tashi, e dua Mozën patjetër, po tani le t'i referohemi lojës. Le të rrim te loja. Le të rrim të jemi të barabartë me të gjithë. Ca të nënës, ca të njerkut. Jo, absolutisht. Biles, kështu juve jeni duke këta, duke mbajtur kështu, duke folur banën kështu, e bën si të paaft Mozën. Po më jo, se për 62 vjeçe që është ajo është shumë e fortë. Se 62 vjeçaret sot janë me herje, janë me nefshatik. Ajo është mashallah. E për këtë e duam, që prap se prap mundohet. Po jo ti thuash asaj tjetër demoralizosh, jeti më e vre se ajo mos u krahaso ti me atë me sfidat e saja. E Frederik Ndoci, 60 ca vjeç, 70 vjeç, ha është kokë më kokë me neve të rinj. Kokë më kokë me ne të rinj. Edhe nuk pranon dhe e kurrë që ta bëje të bëje diferencime me njëri tjetrin aty, me lojtarët e tjerë. Jo, thoshë, jam i lloj me të gjithë.